Kshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara do të mbajë sot një seancë të veçantë për diskutuar situatën në Bosnjë dhe Hercegovinë. Siç thuhet në faqen zyrtare të Kshillit të Sigurimit, seanca do të mbahet në orën 16 me orën lokale. Antarja e presidencës së Bosnjë dhe Hercegovinës, Zhelianka Zvijanović, do t'i drejtohet seancës përmes një lidhje live. Seanca e Kshillit të Sigurimit për situatën në Bosnjë dhe Hercegovinë do të mbahet me kërkesë të Rusisë. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Ivica Dačić tha se siç janë gjërat tani, Rusia arrite të luftojë për mbajtjen e dy seancave të Kshillit të Sigurimit të OKB-s për Bosnjë dhe Hercegovinën të jashtëzakonshme dhe të rregullta në maj, siç janë po kështu edhe për faktin se Zhelianka Zvijanović do të flasë për mes videolidhjes dhe supozoj se do të flasë edhe dikush nga pala boshnjake ka theksuar. A i sa i përket rezolutës për Srebrenicën është shprehur pesimist në konferencen për shtyp duke thënë se ne dim se do të humbasim në fund. Vučić ka shpjeguar se Asambleja Përgjithshme e OKB-s për herë të parë në historinë e saj duhet të vendosë për një akt që nuk ka pëlqimin e popullit të vendit për të cilin ka të bëjë rezoluta, ndërsa rezoluta për genocidin në Ruanda kërkonte pëlqimin e të gjithë kontinentit afrikan. Kur i lini me njanë të gjitha mangësit e transparentës e procesit, pyetja ime për partnerët tanë amerikanë është pse lejoni shkelin në marrëveshjes së Daytonit, pyeti Vučić. Vučić vuri në dukje se ai kishte folur në mënyrë dypalçe me 22 president dhe kryeministra në mbar botën me 6 zyrtarë të OKB-s dhe me përfaqësues të 111 vendeve të Organizatës së Kombeve të Bashkuara dhe shtoi se ai vazhdoi ta bëjë këtë sot, do të vazhdoi dhe nesër dhe çdo ditë, sepse siç thotë Vučić, e dinte mirë se cili ishte qëllimi atyre që e parashtruan rezolutën, si gjermanët, ashtu edhe ata nga Sarajeva. Do të ketë nga ata që do të votojnë rezolutën dhe do të votojnë me vështirësi, duke kuptuar mirë se për çfarë bëhet fjalë dhe për çfarë plani gjeopolitik bëhet fjalë, theksoi presidenti Serbisë dhe shtoi se disa duan të mbulojnë heshtjen e tyre ndaj gazës dhe aftësisë së tyre për të zgjidhur problemet në botë dhe thonë se fajin e kanë serbët. I theksoi se do të ketë një shumicë atyre që do të votojnë, tha Vučić, në rezolutë në krahasim me ata që do të votojnë kundër, por se nuk do të ketë shumicë reale, sepse një Serbi e vogël bëri një ndeshje shumë të pasigurt kundër fuqive më të mëdha të botës.